Edhe pse të komentuara si vendime politike në prag të zgjedhjeve të 14 majt, Kryeministri Rama njoftoi të shtunën një tjetër rritje pagash për punojësit e administratës. Bëhet fjalë për rivlerësimin financiar për punojësit e policisë dhe atyre të sigurisë së burgjeve, prej të cilve përfitojnë mbi 15.000 individ. Sot jemi në kushtet kur, si thash, mund ta bëjmë këtë rritje konsiderueshme të pagave. Ju jam i bindur keni dëgjuar për sektorët e tjerë, dhe rritja do të bëhet me dy hapa, do të zbatohet një pjesë tani, një pjesë si sot, një vit pranargun, një vit. Pra sot paga e drejtuesit madhor është 139.000 lekë 375 dhe bëhet sot me 28.000 lekë 125 shtesë mujore, shkon në 187.500. Për drejtuesin, më poshtë drejtuesit madhor, shtohet me 24.000 lekë 125 dhe bëhet 137.000. Një tjetër kategori përfituese janë edhe zjarfiksit, paga e të cilve do të shkoj 80.000 lekë. Në vijim, kryeministri citoi se pas kësaj rritje të pagave mujore, do të ketë edhe një rritje të dytë, si pas niveleve të përcaktuara. Rritja në vlerë e pagës për gjithë sistemin për sëri do tjetë si pas kategorive nga 29.125 dhe në 16.500. Pra niveli me ullë do të rritë dhe jetë tjetër me 165.000 lek në muaj. Dhe në finale besoj që do të kemi paga digjitoze të komplet të krahasueshme me rajonin. Më herët, sindikata e zjarfikseve në vendin tonë i ka paraqitur disa kërkesa qeverisë shqiptare nga rritja e pagave deri te plotësimi i kushteve të sigurisë.